24-vjeçari Jimmy Baka ishte duke u kthyer në banesë në lagjen 11 janari të fierit mbrëmjen e së premtes kur është gjendur përballë Giuliano Mihos, ish bashkëshorti i gruas me të cilën i riu kishte disa muaj që bashkëjetonte. 39-vjeçari nuk e kishte pranuar asnjëherë divorcin me gruan e tij me të cilën kishte dy fëmijë, ndaj mes të dyve ka nisur menjëherë një përplasje fizike. Në një moment Miho ka nxjerrë një thikë që mbante me vete dhe ka qelluar 3 herë të riu duke i marrë jetën. Pak më vonë ai ra në prangat e policisë. Hetuesve u tha se konflikti ishte i rastit dhe se viktima e fyeu, por ata janë dyshues për shkak të thikës që kishte me vete. Autori kishte rreth 9 muaj që ishte divorcuar nga bashkëshortja, por konfliktet kanë qenë të shpeshta mes të dyve. Hetuesi do të marrin në pyetje 33-vjeçaren pasi të ketë kaluar gjendjen e rënd emocionale në të cilën ndodhej.